Gerda u përforcua me një gardh metalik në hyrjen qendrore të sallës së seancave plenare të kuvendit, por as kjo nuk mjaftoi që të paktën brenda në sallë seanca të vijojë normalisht. Tensionet shpërthyen kur Gerda, përveç deputetëve të përjashtuar të opozitës, ndaloi edhe deputetët e papërjashtuar të opozitës. Mos cënoni, mos dhunoni deputetët. Deputetët ndihen të cënuar nga ju. Këto janë akte dhune të papranueshme, dilni jashtë nga seanca. Ju keni rrezikuar jetën e deputetëve. Zoti Doda, ju po rrezikoni jetën e deputetëve në këtë sallë. Ju lutem garda, merrni masa, jeni e përjashtuar nga seanca, dilni jashtë dhe për veprat tuaja ka kallëzim penal. Me ju do merret Prokuroria e Republikës së Shqipërisë dhe spaku duhet merret me ju, zonjë. Prokuroria e posaçme duhet merret me ju, nuk duhet merret kjo sallë seancash. Zoti Doda, ju lutem uluni në vend. Uluni në vend. Dilni jashtë, jeni e përjashtuar nga seanca. I lutem gardës të verifikojë se çfarë ishte materiali që u hodh mbi deputetët. Në mungesë të Flamur Nokos dhe gazmen të bardhi të përjashtuar në sallë, protagonist me karriget u bë deputeti Petri Dodaj, që i grumbulloi tek foltorja e kuvendit. Pas betejës me gardën në hollin e kuvendit, deputetët e papërjashtuar të opozitës i kërkuan llogari kryetares së kuvendit Elisa Spiropali. Deputetët në mënyrën si përjashtohen, në mënyrën si trajtohen, bën vaki vetëm parlamentet e vendeve të botës së tretë. Se çfarë dhe kemi ne me fillimin mos fillimin e seancës, si deputet kemi mandat deputetit, s'kemi mas mbështimore nga ato dënimet që bëni ju si gjyqet e Enver Hoxhës dhe jemi bërë sallë dhe na ndalojnë e na vënë gjoksin përpara. Janë i kemi dhe të filmuar që të mos kenë mundësi të gënjejnë. Merreni pak më gadal. Merreni shtruar se ka parë kjo sallë edhe trimërit të natyrave të tjera. Ktu kemi ardhur të debatojmë. Ju lutem, zonja kryetare, ju kërkoj të lejoni të hynë në kuvend deputetët që nuk janë përjashtuar. Deputeti Shehaj, që kishte kërkuar interpelancë me ministren e mjedisit për çështjen e lëndëve kimike, u tërhoq nga interpelanca me arsyetimin se ajo nuk mund të zhvillohej normalisht.